Qa s'po dhez kjo? Ja, si ka po liu. Për pak minuta kanë me bo ta ato. Mirë si këni orë, dhe të kohë tini pa kom që me ditë. Pi Kaçanikit kam drejtë një orë. Pi Kaçanikit? Pi komunës Ravecit. Ërë me janë, hekër me qorë. Që më shma shfarë bukurosh, ata na ikin jashtë. Po tana për me i kam, për po të s'pa jam i lumë të për valloj. Që po hëgjina më klau diki botana. Po lumtëria po mungon, pse po mungon? Qyt areni, dhe që më kënush me këta me të hungër të bi, me këta undi me vetë, ke kiri vetë, vetë s'pa ka mas kohë me kanë me pi bre. Vallohe zemra po më konë, filohe. Se për matora në po bin, po, çka me bon, pa kam qenë me konë mesin e tyre për çdo ditë. Që të të rrek me net, e më kënush të hungër të pi, me vëllazni. Se te ka vllazni llak, qyre Kaçanikin. Rëp, edhe ti Kaçanika? Po, Kaçanikë të ropika, 7 sahat ato rrok në thika. 7 sahat. Kalo, karakoli me në Pa e në gjak. Afrika 7 sahat, karakoli me Me në gjak, po s'kem qef, po këto është që këtë shkur jesh, më do këtë të miku i ku e një ato të kanë Po kënaqësi dhe respekt që keni orë, e për vizitën me Glaudin, e këtë matër për pak minuta, nuk keni ditë me dhez, këtë matër, jeni orës me më po, se kjo nuk o të me hush këtë dje këtë vend. Me dy mjak nuk në valloj, Energji, unë e kam energji kur jam ngat me vllazni. Ja hum qa zemën, ka me të me qorë. Ka të me qorë dhe kam një mesazh. Edhe, Lira, një minut. Ta dy herë pakojnë. Një herë kur panisë për Kosovë pa shkojnë gurbet pakojnë. Mërësi që pa shkojnë. Edhe herë kur pa vinë për gurbet në Kosovë për gëzimi, dy herë. Qërë ka qani, qërë ka qani, qërë vllazni lokë kë janë orë, me po më klau, dhe të feleri, që të një herë antik, antik. Po, vllazni lokë e dojnë që nuk dojnë ku, s'ka e shije, për në Roma, e rana dhe lavere në Ros. Më klau, dhe me po, që s'dra lare e kopar, për që po vinë. Respekt për Kaçanikin, mos harroni, ju kom vëllezër, më të mirë dhe më të mëdhajt. Respekt për juve, babosh. Peshën e tani veni për zote. Po ja hos zemrën me Klaudi, që sa të majni. Up, po e levona.